Kthehem bashkë në studio, faleminderit që po vazhdoni me qëndru me hashtag Jason. E tani është koha për intervistën e parë në studio. Do të flasim për një band, Bendi Host, që ka debutuar me koncert në Prishtinë. Për herë të parë me mua në studio është Mal Sheo edhe Endret Krasniqi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Çish jeni? Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. E pas keni edhe energji shumë të mirë, kështu që faleminderit që keni ardhur sot. Qushka koncerte, e përmenda që keni pas, keni debutu me koncert në Prishtinë, ku është në bajkë dhe qushka kalu koncerte? Koncerte nga ka kalu shumë mirë, shumë mirë sot që edhe kena prisë. Koncerte është majtë në Termokes, edhe energjia që kena jabë edhe që nga ka këthyn që atë koncert neve, ka qenë edhe diçka që edhe nasë që kena prisë. Sa mirë, Endret, për ty qushka qenë? Edhe që ta dhe Molli nuk e kena prit nga qatë shumë që kena me kolë. Që i thojnë me kolë, avdhin. Se na e pritëm që i ka më konë edhe pritëm që i ka me pasë më pak, po erdhen shumë ma shumë njerëz edhe dishysh kër vinë ma shumë, energjia shumë ma e madhe edhe dishysh kër e shohin, kër e shetë që edhe dikush tjetër është vibe me qatë sen që jetë e boti, dishysh edhe ma shumë të inspiren me anis hala dhe ma shumë e bo sene. Që koncerti ka u konë fantazi, shumë ma mi që e kena expect. Ju bëni muzikë rock, apo? Edhe për duke një që është. Po, e kërna të vratë, po. Okej, qysh ka qenë idea për me formu bendin? A kene qenë njerë solo artista? Po, unë e më kanë njerë solo artist, dhe më thanë, këmë bu muzikë, unë e pra bëja është njëtë. Këmë qenë me Malin, në fillim, edhe me një pianist tjetër që kena pas. Edhe këta muzikë të mija, zë kënë ishte kena bo, pa ta pat një koncert shkurt të vogën njerë, vish për veti bashkë me këta dy. Tani, në ka të zudrejt e pas që pëse mësë me bu një band, atin kena shumë talenta këtu të na në rreth të Kosovës, edhe pëse mësë me provu me bu një band, edhe e vendosëm me bu një band, kem na, po tani erdhen në bashkë gjithën edhe tre antarë tjerë. A ke fështirë në formu bendin? Edhe a jeni shok krejt? Po. Oke, krejt një jeni me zëjte. Po, krejt një jemi, veç me gitaristi një jemi ma pak se në ka ardhë i ri gitaristi. A në tjerë, në të katët e tjerë, po një jemi për shkollës. Oke. Në prank Jakova të dy tjeni, apo? Po. Oke, në shkollët muzikës. Qysh është pjani ju i si band me funksionu, Malë? Une menoj që na si band krejt, na nuk kena lider, edhe mundu më shqit që nuk kena lider, se që ashtu është në vërtet. Nuk e lojnë atë kënë me i marë vendimet që në më rëndësi, krejt e kena me vota, krejt volim mes njëri tjetrit, edhe nuk ka, gjithë njëri është, e ka njëtën rëndësi se edhe tjetri. Ashtë nuk është veqion e thëmë, se veqion driti thëtë diçka që a i sen ka mu bo. Ajo jepët si ideja dhe krejt e marim edhe e këshyrim apë nga pëlqen. Do me thanë, kjo për juve funksionon që është? Po, do me thanë, që s'kena nevoj... Se ju pyta përshkak që shumë grupet të një ora të rokët në vendin ton janë shu edhe nuk bojnë ma muzikë. Po, përsa ta një për arsyeve pëse shuën janë përshkak që ka një lider edhe lideri mënët mësë më e posë diçka që mësë me dosh këta edhe tani mund mu përlojnë asen edhe që pëse u ka një pjarësia pëse s'ku më doshë me bu band. Po ta njerët ke ideja që mësë me post lider edhe mas e s'kem lider ma me mena që shumë ma smooth ka me shku procesi se sa me post një lider kuaj dhët me të kalëzu gjithë shka edhe ty dhët me bu, si me thonë, gjithë shushet me bu asen ose prishet grupja, që po dihoni. Okej, a keni gotin do një këng, do një album, shka treja dhe grupit të ri? Keni shumë disa këng originale që kemi pregadit me një album. Po, nga ka metë edhe me inqizu albumin, se këngë të kemi të përfundume. A po? Po. Super. E nga imbramje muzikore kështu, a do një me dalë, me mbajt imbramje muzikore në për Kosovë, se dhe janë në këgja më rëndësi? Po, gjithë qysh. I kemi edhe, i kemi pasë dhe disa më plan, që... Okej, po me interesan pak edhe jashtë bendit. Kush i pëlqen kështu prej muzikës? Cili artist të se? Prej muzikës ton? Prej muzikës ton pianisin? Po. Okej, prej muzikës ton, une edhe jo më rritë si fmi të engu Gent Salihun. A i ka qenë edhe njëri për inspirimi për mija që e shumë mëti. Po po ashtu mu pëlqen edhe bendit që janë matrona të na, përshamu si Troja, ata janë i shosë shumë inspirim në muzikën që e bëjanë. Endret? Unë e se më fërët në ndë,
muzikën skenën tonë se s'është nga shumë. Edhe no offense. Po mamë është pa dedën. Fort që kam qef se që ka stili shumë interesant dhe qasi sen e bëjnë solo. Like, se edhe më pëlqen që vibe-i tina. Edhe Ginci, edhe vllai tina Arbri, është një shumë kompozitor i mirë dhe shumë më pëlqen çfarë bën ai. Okay. Edhe I guess touch. Për estradës këtë duhet. Okej. Malë dhe ndrët, faleminderit shumë që ishtë të sot pjesë ashtë akgjeset, nëse se është suksesë shumë, për jo urojmë, nëse keni më shtu, diçka e një të lirë. Yes. Vesh faleminderit. Vesh faleminderit. Faleminderit shumë e për fund, tash për e dëgjojmë Jerikon, kongën e ti trej, mase jeni edhe ju këtu, për shujem bashkë. Okej. Okay. Ndjekim.